Pra, është shumë shumë rëndësi për të tentuar që Serbia të na bëjë njëjë de jure ose de facto, dhe kemi ndoshta kemi anashkaluar si institucione, po them, qeverisë, veprime të shpejta për antarësimin në NATO, a duhet më shpejt t'i dërgojmë energjit në këtë drejtim, apo thjesht të veprojmë në atë çfarë nuk kemi arritur? Jo, unë nuk qëndroj në këtë pozicion që ka kurti që të kurzojmë Serbinë për në nënshkrim të marveshjeve ne t'i zbatoj, mos e asgjë tjetër. Unë mendoj që të arriturat tona të dialogut edhe implementimi i obligimeve që dalin nga dialogu janë temel pra për hapjen e marrëdhënieve më njëherë për antarësim, pra për dakordimin e planit për antarësim të Kosovës, plani aksional quhet, edhe unë mendoj që kemi këtë situatë gatshme, por duhet të përmbushim pra edhe obligimet politike, kemi edhe disa obligime ushtarake, do të fillojmë ndoshinë e mbrojtjes, prodhimin e municioneve, të prerave, të pajisjeve ushtarake, jo vetëm për nevojat tona, po edhe matutje, për kontribut për vendet NATO-s, për alatet tonë, kudo që jemi, edhe një kosisht planin ekonomik, infrastrukturën, resurset, t'i aktivizojmë, pra për interesat e për mbrojtjes kolektive, për interesat e NATO-s, për bashkë, ashtu si ka bërë Shqipëria, si bojnë vendet antarët NATO-s, pra ne duhet shkojmë bilateral me Amerikën dhe BE-n, pa e pritë Serbinë, është e kuptueshme, pra ne nuk duhet asme u mërzit pse Serbia nuk është gati, se ata kanë një agjendë tjetër, një dinamik tjetër dhe interesa tjera, pra ende vazhdojmë me flirtu me Rusinë, me Kinën, me tjerë, mirë po nuk besojnë pa kufi, se një ditë edhe Serbia ka me hynë NATO. Zotëre Dine, tek themi të ekonomia që përmendët pak më lartë në qytetarët janë të zhgënjyer me zhvillimet ekonomike në vend, me korrupsionin e lartë që kanë qenë në shumë vite, në qoftë si u ktheni në qeverisje, a keni një formulë për të ndaluar këto fenomene, pasi shumë të ri po largohen nga vendi? Ne, si me thonë, luftën kryesore e kemi me faktin që duhet me mbajt njerëz në Kosovë. Edhe unë me drejtë them se nuk duhet kursim paga, pra nuk e thom vetëm sa me dhoni premtim elektoral. Nuk duhet kursim paga. Pse? Ne duke kursim paga, humbim kualitetin atyre që shërbejnë në institucionet publike në shtetë. Kualiteti më i dobët i tyre, shteti më i dobët. Besimin në shtet, edhe fuqia e shtetit buron nga paqëja ashtu, edhe vetbesimi që kanë ata që i shërbejnë shtetit, ushtari, policia, administrata, mjeku, mësuesi, gjithë ata që punojnë për institucione publike, unë besoj që zhvillimi ekonomik i Kosovës do të ndodhë ajo kthesa e madhe ekonomike me kthesën e NATO-s, me sigurinë. Unë besoj që po do të realizohet, ndërsa shteti ligjor forcohet në antarësimin NATO.